Jo, ne edhe në klinikën tonë, edhe secili personalisht mund ta di këtë gjë lehtë, se në përvojën tonë njerëzore e dim se zakonisht në ndryrimin e stinëve, shpesh disa dhimbje shfaqen, disa largohen për periudha të shkurta ose të gjata kohore. Dhe kjo edhe stinën e karakterizon me disa dhimbje që mund të shfaqen për arsye të ndryshme. Disa nga arsyet më të shpeshta se pse disa dhimbje shfaqen në stinën e verës, sidomos dhimbja e shpinës ose fund shpinës, do të thonë pjesës së pashme të shpinës, është për arsye që gjatë verës ne i bëjmë disa aktivitete që gjatë dimrit ose vjeshtës nuk i bëjmë. Kështu që shtohen disa aktivitete për trupin tonë të cilat kanë qenë të heshtura deri në stinën e verës. Kjo është një ndër arsyet sepse ne i aktivizojmë disa muskuj të rinjë dhe ata pastaj mund të kemi ndonjë zgjatje pak më shumë se që ka qenë e gati për të zgjatur në gjatë aktivitetit që neve që kemi bërë pa vedije, ose kemi pas një ngarkesë që ai muskul nuk ka mund ta përballoj në gjendjen që ai është për momentin. Kjo është arsyeja e parë. Ndërsa arsyeja e dytë se pse disa dhimbje mund të shfaqen dhe jo vetëm muskulare, por edhe dhimbje direkt me diskun e unazave, është për arsye të dehidrimit të trupit tonë nga i nxehti. Ne e dimë që disku, i cili gjenet mes unazave, përbëhet nga një lëngë, do të thonë është i lëngshëm për mbajtja e tij, dhe mungesa e hidratimit në trupin tonë e bën që edhe disku të dehidratohet dhe më lehtë të shtypshëm, sepse ai e luan një rol të amortizerit në trupin tonë. Dhe në këtë rast e humb aftësinë amortizuese dhe ai mund të shtypet duke shkaktuar irritim të ndonjë rënje nervore e më së shpeshti në pjesën e poshtme të shpinës. Po pra tash kemi temperaturat të larta, realisht javën që lan pas ishte java më nxehtë, ndoshta të paktën kështu për këtë vit. Pastaj është plazhi apo deti, kemi ecën në natyrë që janë më të shpeshtuar gjatë verës. Sa më ndihmon këta në këtë rast një person që ka probleme ose sa më më ndihmu me pas probleme. Pjesa e detit ose e plazhës në sa i përket pjesës së notit ndikon në shumicën 90% të rasteve në mënyrë pozitive të secili pacient me dhimbje ose kronike ose akute të pjesës së shpinës. Pra ata që dinë me notu apo përgjësi? Jo, në përgjësi ata që dinë me notu. Nëse ata që nuk dinë me notu, më mirë është të mos ta vënë fare për të praktikuar ecjen në ujë. Sepse është një fizioterapia ose hidroterapia është një teknikë shumë e suksesshme e fizioterapisë. Kështu që ecja në ujë kontribon në secilin sistem të trupit tonë, nga i muskulare deri te sistemet interne të organeve tona. Kështu që për sa i përket notit, nëse është që din të notoj, është normal që është shumë më mirë. Nëse nuk din, më mirë është të ecë, sepse të bëjë një not të gabuar, që mund të sjellë deri te ndonjë disbalancë muskulare. Kurse ecja gjatë pllazhës është pak një thikë me dy teha, sepse varet nga shumë faktorë. Ne e dimë se ecja në plazh zakonisht bëhet zvothër dhe kjo indikohet shumë nga mënyra e shputës ose harkut të shputës tonë. Sepse ecja skej plazhës zakonisht në atë pjesë bëhet goxha e fortë toka. Dhe ne nëse nuk kemi mësuar ose trupi jo nuk përshtatet në ambientin e fort, mund të shaktoj deri te një lodhje pak më shpejt e muskujve, që mund të shaktoj dhimbje fikse në pjesën e bishtit të shpina jonë. Dërsa, të ecja në natyrë? Të ecja në natyrë, gjithmonë pozitivisht, që nga mendja e...